Të gjithë qytetarët e Shkodrës, të gjithë banorët e qytetit, rrethinave, gjësime administrative, të gjithë pushtetës vetan, drejtuesve politik, deputetve, të cilët edhe sot, në një ditë të vështirë, mbrojtën dhe vazhdojnë të mbrojnë qytetin. Qyteti Shkodrës është qyteti dhe bashkia Shkodrës është bashkia e qytetarëve të Shkodrës. Dhe askujt tjetër. E të gjithë bashkë kemi detyrën edhe përgjegjësinë ta mbrojmë, ta duam dhe ta mbajmë vendin tonë. Dhe Shkodra më shumë se gjithkush e ka demonstruar. E unë jam e emocionume pikrisht për te, që qytetarët e Shkodrës i kanë dhënë shatë. Votimet e 30 qeshorit, një farës për Shkodrën edhe për gjithë Shqipërinë, do të zhbëhen. Këtë e thon populli, e thon njerëzit, e thon qytetarët, zonjat e zotnit e Shkodrës. Edhe sot, në ta shëgjuajturën mbledhje politike farës, celul politike farës, biles edhe kriminale për të duham, kurse si askush nuk mundet të dalë mbi mundetin e njerëzve. Ajo çfarë ka ndodhur sot në Shkodër do të zhbëhet, në kurse si nuk mund të lejoj askush, duke bashkuar me këtu edhe unë varas me njerëzit, që të lejoj që një uzurpator të uzurpoj qytetin të Shqipërisë. E kanë ata që me forcën e fjallës, me forcën e vendosmërinë e qëndrimit vetë, Shkodranët e kanë demonstru dhe vazhdojnë të demonstrojnë për ditë. Pra maj, unë nuk lodhem se falenderuari, sepse Shkodra meriton shumë, meriton pikrisht këtë vlerësim, që vetë ne ja bëjmë tokës edhe vendin tonë e për cilin ne luftojmë fort. Ta mbrojmë qytetin. Unë do të kem detyrën edhe përgjegjësinë nga ana tjetër që të jem kryetare e bashkisë së Shkodrës. Bravo! Deri në momentin sa më të shpejt për të gjithë ne, e jo vetëm për Shkodrën, por për gjithë Shqipërinë, ku ne shqiptarët, ne shkodranët, të sigurojmë zgjedhje të vërteta, të rregullta, ku të gjithë mund të zgjedhim të lirë, e jo vetëm për kryetarin e bashkisë, por edhe për këshillin bashkiak, e jo vetëm për Shkodrën, por për gjithë Shqipërinë. Ajo që demonstroi Shkodra është gjithë Shqipërinë, e kurse si, ne shqiptarë nuk mund ta lejojmë këtë. Prandaj, përpjekja jonë vazhdon, e kjo që u bën sot, është një demonstrimi së vërtetës që besoj, jo vetëm e lexojmë ne, besojmë ne, për cilën ne mbështetemi fort për të vazhduar, por për gjithë ata që kanë veshë për të dëgjuar e të prekin me sy e me fytyrën tonë të vërtetën e dhimbshme të shqiptarëve, të cilët nuk do të lodhen kurrë për të kërkuar hyrjen e demokracisë, aty ku e nisën 30 vite më përpara. Prandaj është një betejë që do të vazhdoj, nuk është e lehtë, e lufta me krimin nuk është e lehtë, e prandaj jo vetëm nga Shkodra, por në të gjithë Shqipërinë do të jetë e tillë, sepse ne kemi popullin. Dhe vetëm qytetarët, kudo ku ata janë, mundet ta qeverisin vendin, dhe nuk mundet askush të vendosë vendin e tyre. Prandaj do të vazhdojmë bashkë edhe ta bëjmë të të mëtër. Faleminderit të gjithëve.